Zzz. Po jo, shka ban ajo ban zzz, po shka thot? Blektari. Blektarin, jo po, po çka lyp kur t'hyp makinë? Mjalti. Përshëndetje. Qysh je tu kalu? Shumë bukur. Qysh e ki emrin? Enes Kurti, pi Ulqinit, pa. Okej. Enes, uh, prej Ulqinit çka të çka të çoi me ardh në Kosovë? Në Prishtinë. Po tash Prishtina më duket shumë vend i bukur. Edhe kurgja kultura, gjanat, edhe shumë njësej kosovar vinë kena, ato kam edhe shoqni e shok. Me thonë na kur të vina verës, ju na i ktheni dimrit. Pa, taman jashtë. Jo vini verës, na dimrit. Okej. E kam një pyetje shumë thjesht. I din pyetjet e mia që janë pak të rana, po kjo pyetje kësaj here ka qëllu pak ma e thjesht. Çka thot bleta kur të hyp në makinë? Beso ki ardhë me makinë? Po. Verës kini bleta në Ulqin, ma merr menja që po. Në plazha jo, po Qa kini. thot bleta kur në makinë? Po, çka thot? Po jo, shka ban ajo ban zzz, po shka thot? Pasha zëzë. Unë e di që ti e di. Pickën. Thër. Ajo shka ban. Ajo të pickon, ban bzz, të pickon, të rishton, këtë. Po shka thot jam tu thonë. Shka? As jo shka ban bleta, se bleta e ban mjaltën. Po, çka thot kur të hyp makinë? Babi e din. A? Ajde, po që i kam pyetjet e shtira. Unë e di që ti e din që ta. Ja, se di. Bile, me të thonë diçka drejt, në Kosovë, në klasën e dytë, në shkollën fillore, e kena mësu, e ju në Ulqin e keni mësu në klasën e pestë, shkollës fillore. Po që pe disha? A je bash i Ulqinit? Pa, taman. Bash i Ulqinit. Pa. Ku e ki shpijën bash ta të kallzoj, a e din a s'e din? Shpinë e kam qendër te pazari. Te pazar. Ha, bash qa! Bash që aty është. Bash që aty. Çka thot? Qaty ka qasi sene që e lyp bleta. Po çka po lyp ka? Ta spjegova pak, ta animova. Çka lyp bleta? Blektari. Blektarin, jo po, po çka lyp kur t'hyp makinë? Mjaltin. Jo, mjaltin e ka testeniki. Jo. A di çka thot bleta kur t'hyp makinë, çka lyp? Thot veç ta kisha pas një gotë me boz, rahat isha ka. Ja, boza, bo. Se di që është boza? Sa di Nuk që në. Seriozisht? Barba bos. Jo, Që është ajo e, jo, Jogurt, ajo e amla, e amla. Mjalti, thom na. E, jo, mjalta o me tegëll. Ajo mjaltën se ban bozën bleta. Ushqimi i bletës, cili është ushqimi? Ku na i çka i thuni ushqimit bletës? Mjalt. Mjaltin e prodhon. E prodhon. Lule. Lule. Po bë çka lulja e shtridhur është bozë. Pa. E longi lulës është boza. Bozën e kërkon, a shkon bleta ku është amël? Pa. E ajo e lyp çata. S'pas kam pas faj që se kam dit. Se shqiptar jena, në trojet ndryshme, po nuk i kuptojnë këta, nuk e di bozës as qysh prodhot boza, po e di që është e mirë për gratë që lindin, do me pi boz, do mos do.